Aksidenti rënd ka ndodhur në Sarand, ku 3 të mitur raportohet se janë në gjendje të rënd. Më shumë informacione na ka sjell kolega Angela Lushka, e cila ndodhet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Angela, të përshëndes. Si paraqitet gjendja e aksidentit dhe cilat janë shkaqet? Përshëndetje, në fakt një aksident i rënd ka ndodhur pak minuta më parë në aksin rrugor Stiar Bajkaj të bashkisë Delvinës, bëhet fjalë për 3 adoleshentë të moshave 13 dhe 14 vjeçare, të cilët po udhtonin me një mjet të tipit Benz, në momentin që kanë dalë nga rruga dhe kanë përfunduar në një prua. Menjëherë kanë shkuar në vendngjarje ambulanca dhe policia, me urgjencë janë transportuar drejt urgjencës Spitalit Sarandës. Adoleshentët janë me inicialet AD 14 vjeç, PH 13 vjeç dhe EK 14 vjeç. Për fat keq, gjendja e 14 vjeçarit me inicialet AD nuk është fort e mirë, sipas bluzave të bardha, ai është intubuar ndërsa ndryshohet se ka pësuar goditje të rëndë në kokë. Policia ndodhet në vendngjarje për të zbuluar më shumë se çfarë ka ndodhur në aksidentin e pak minutave më parë. Një aksident ka përfshirë 3 minoren të moshave 13 dhe 14 vjeç. Ajo që mund të mësojmë tani është se me automjetin i Benz drejtohej nga 13 vjeçari, pra më i vogël nga të 3 adoleshentët. Angela, të falenderoj për të gjitha informacionet që na përcolle.